Zbulohet mesazhi që i lajron Meo Donaldit tek 20.000 lekshi. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Mbrëmjen e të martës gjatë spektaklit teksa Romeo dhe Donaldi ndërronin veshjet, ky i fundit gjeti një 20.000 lekësh në xhepin e pantollonave. Menjëherë filluan aludimet se Romeo i ka lënë një mesazh në kartmonedh, e pas kësaj në një postim plot humor nga ato të Olti Curit, ai ka zbuluar mesazhin. Ekskluzive, zbulohet mesazhi për Donaldi në 20.000 lekëshën që gjeti në xhep. Shkruan ai dhe më tej vazhdon me humor të tregoj mesazhin. Donald, kur të vish me një qumësh dhe 6 vese do bëj pastiçe. Meri edhe triksës një paket se po bën hekurin dhe nuk zbret dot. B. Kush e mori vesh leta marrë nga kush ka ardhur ky mesazh.